Kjo godinë në qytetin e Fushkrujës deri vjet ka shërbyer si gjimnaz, ndërsa sot pavarësisht gjendjes së saj, ajo funksionon si shkollë nënvjeçare. Janë rreth 600 zonës të cilët zhvillojnë mësimin në këtë objekt, i cili prej kohësh nuk një asnjë investim. Suvaja ka rënë, shumica dritareve janë të thyera, dyert janë të rënuara, ndërsa qershia mbi tort janë pirgjet me plera në oborrin e kësaj shkolle. Ndonse gjendja e këtij objekti dihej më herët, krerët arsimit në Kruj nuk e vun ujë në zjarr për të përmirësuar situatën këtë fillim viti shkollor. Teksa drejtuesit e shkollës së arsimit Heshti, nxënësit, ndonjë mësues dhe prindrit nuk durojnë të denoncojnë këtë situatë. Është fillimi i shkollës, nuk e di se çfarë do të bëhet, por ne i kërkoj drejtorisë arsimore, seksionit arsimit të rrethit, që të na ndihmoj me bazë materiale për shkollën, e cila është domosdoshme për marrëvajtjen e mësimit. Dhe i ndor me këtë shkollë, sa ujë ska, kurset janë fort mira. Xhamat e thyme. Xhamat e thyme, pa klasat, pa dyre, pa... Drejtare? Pa drejtare. Plena dynjaja? Bo, për plena mo, që kena heqit men, që kena heq, vetë zotin altë të dhe. Deri vjetë ka pas disa pushtet, tani nuk ka absolutisht, banjit janë skandal, bankat janë skandal, xhama pëthuset s'ka fare, duhet thëmë edhe pak po vjen, po baro vjeshta vjen dimrë. E njëta tablo paraqitet edhe në shkollat të tjera të rrethit të Krujës.